Ermal, të përshëndes, ka kërkuar ndryshim dhe zbutje të masës së sigurisë zoti Ivan Gjush Dako. Çfarë ka ndodhur në seancën e sotme? Fabiola, në fakt, Ivan Gjush Dako në përmjet avokatëve dhe ti mbrojtës, i është drejtuar gjykatës së apelit të posaçëm për ndryshim masës sigurie, ndryshe nga vendimi i dhënë nga shkalla parë që caktoi ndaj Dakos masën e arrestit në burg. Kështu, Dako, në përmjet avokatëve dhe ti, ka kërkuar gjykatës së apelit të ndryshojë masën e sigurisë në një masë më të lehtë, siç janë ato të arrestit shtëpiak apo detyrimit për të paraqitur në prokurori. Deri në këtë fazë nuk është caktuar ende se kush do të jetë gjyqtari që do të shqyrtoj kërkesën e Dakos, apo dhe datat në cilin pritet të zhvillohet seanca në gjykatën e apelit të posaçëm. Por, kujtojmë në fakt që Dako u arrestua me urdhër të prokurorisë të posaçme për dy akuza, apo më saktë për akuzën e shpërdorimit të detyrës të kryer në dy raste. Fillimisht sa i takon ndërtimit në një pallati në qytetin e Durrësit, ku sipas prokurorisë Dako nuk ka zbardhur lejen e ndërtimit dhe për këtë janë kryer shkelje duke lejuar ndërtuesin që të vazhdojë ndërtimin e pallatit në kundërshtim me ligjin, madje duke shtuar dhe katër kate të tjera shtesë në kundërshtim me ligjin. Në lidhje me akuzën e dytë, sërish për shpërdorimin e detyrës, bëhet fjalë për blerjen e një, po themi, një leje zhvillimore sa i takon zhvillimit të vijës bregdetare, që sipas prokurorisë Dako në bashkëpunim me persona të tjerë kanë dhënë fishuar vlerën e saj. Por nga ana tjetër, Dako në datën 8 qershor, ditën në cilën u njohë me masën e sigurisë arrest në burg, ka mohuar akuzat, ku është prehur se kanë qenë specialistët ata që janë marrë me hartimin e procedurave. Kjo sa i takon dy rasteve, qoftë dhënies së lejes për ndërtimin e pallatit, qoftë mandeje dhe sa i takon edhe procedurës për tenderin për blerjen e lejes zhvillimore, kjo sa i takon vijës bregdetare. Ndërkohë, Ermal, edhe për një çështje tjetër të lutem, sa i përket një proteste që është zhvilluar sot përpara gjykatës së Tiranës, janë miqt e Enjo Saliajt, i cili është aksidentuar disa kohë më parë, dhe ata kërkojnë që gjykata të mos lirojë pikërisht drejtuesin e mjetit që shkaktoi aksidentin. Mund ta thuash pak më tepër për këtë gjë? Fabiola, në fakt bëhet fjalë për një protest të pazakon, duhet thënë, në dyert e gjykatës, ku një grup të rinj që kanë qenë dhe shok të Enjo Saliasit, një 19-vjeçari që humbi jetën në një aksident mbrëmjen e dy shkurtit këtu në kryeqytet, teksa u përplas nga një makinë në kohën që ishte duke e lëvizur me një patin drejt, po themi, banesës së tij në zonën e freskut në kryeqytet. Të rinj, të cilët janë drejtuar sot gjykatës së Tiranës, janë në shenjë proteste, në fakt i kanë kërkuar, i kanë bërë thirrje drejtësisë që të jap një vendim të drejtë sa i takon drejtuesit të automjetit Sildi Krashi, i cili përplasi për vdekje shokun e tyre. Ata, po themi, janë drejtuar me pankarta ku kanë kërkuar drejtësi dhe i kanë bërë thirrje gjykatës apo dhe prokurorisë që të jap dënimin e merituar sa i takon shoferit i cili shkaktoi dhe aksidentin. Kujtojmë në fakt që Krashi ditën kur ka ndodhur edhe ngjarja është larguar më njëherë pas aksidentit, u ka tentuar t'i fshihet edhe policisë, por më pas përfundoi në prangë.